Nuk jam fort besimtar të trembja e politikës, ata që trembën njerëz të drejtësisë në këto 30 vjet, jo politika, sepse ajo është prodhuese e këtyre karrikeve. Nëse ata do të ishin trembur, do të ishin tjetër kund, jo në zyrat ku qëndrojnë sot. A do të ndodhë ndryshe tani tutje? Ka disa dosje që zhurmojnë, që ularasin në opinionin publik. Tani inceneratorët është kryedosja, le të themi. Pa. Mund besoj se ka edhe të tjera, më mbas inceneratorët. Le të presim institucionin akuzës të shkojë drejt tyre. Ka ajo e Ndragetës ka 2 vjet e gjys, ku janë edhe zyrtarët e bashkisë afër zotit kryetar thoshte pikrisht dosje e ardhur nga Italia, nga përgjimet antimafias. Dhe provat e zjarrit do të thoja, është pikrisht kjo dosje inceneratorëve. Nëse ti qon për çështje krevatësh një ministër në SPAK, s'ke bërë gjë, duke e falur, e duke hetuar. Aty ku gjysmë miliardi euro janë bërë dëm. Dhe ti akoma je duke e copëzuar, parcelizuar dosjet. Po, se thash, ajo është dosje të tjera, njoftimi. Ajo është organizatë kriminale, e thotë çdo hetues në Shqipëri, se planeti smerret me dosjet tona. Dhe i bim anash ne nga UNAZ-a atje ta bëjmë shpërdorim detyre, evazion fiskal, pastrim produkte veprës penale. Kjo gjëja, kur turan ministrat në buxhet, marrin lekët, thyen lekë të bankë publike të taksave. I marrën me abin dikuj dhe i ndajnë bashkë atje organizatë kriminale, nuk ka shumë telenovela atje. Atëherë, a do t'jap një orientim tjetër? Domani unë besoj se ka një mundësi më tepër, një marsh më shumë, edhe për të ndikuar pikrisht te këto afatet, procedurat ku të cilët të zyrtar, pushtetar, edhe drejtues bandash që kanë njerëz me mundësi financiare dhe para, arrin të gjejnë këto shtigje, këto boshllëqe dhe të përfitojnë, të na dalin. Na bën kashëllëk për jashtë të bregu lanës pasaj. Si do nuk fakti që në momentin që votohej për kreun e ri të SPAK, në atë moment Jurikim jep të deklaratën duke thënë fitues si duhet këtë parasysh që nuk ka pronar asë njeri tjetër, për pronar ka vetëm ligjin? Edhe kur do gjonim zërën e diktaturës, zërën e Amerikës në diktaturë, pra më ka kapur sa vite në ato shekull, deklaratat e Amerikanëve janë të tillë. S'ka njeri mbi ligjin, të gjithë para drejtësisë. Tani nuk e kuptova. Por drejtësinë do ta bëjmë ne. Nuk duhet t'i kërkojmë, nuk duhet t'i kërkojmë amerikanëve, gjermanëve, italianëve, ndaj bën gjithë ato. Nuk ta kuptova krahasimin. Pse më ktheve në atë kohë? Po them që amerikanët zgjidhin. Qendrimi amerikan është i pandryshueshëm. Okej. Okay. Në raport me drejtësinë. Pra nuk po ma lidhje që jemi në diktaturë tani. Jemi në diktaturë. Kush tha që jo? Sigurisht që jemi. Unë nuk i besoj teatrit fort që këto janë zonë amerikanë dhe Rama ishte dorë jashtë.